é Yulilum. Yulilum é Yulimier. Se podrita tu por jum, shenjë shoq në përskëter. Se si ndritesh për sëri, se si ndizesh për së pari, se si djeg me dashuri, po së yll margaritari. Dashuri heu maliri, dashuri këngë durimit, ti liri, ti robri, ti valim i shkrepëtimit. Ju kujtohen këto vargje? Cili është autori i tyre? Më ndihni edhe pak. Se kish kuptim, që s'kish kuptim, kuptim i ferit mali ton, se mali jon i zoterim, që robëron të gjithvonë, se s'dashëroj një asurasti, po dashëron të dashëria, një dashëri, një fshetësi, me pëshevë shësa fshetësia. Se shkruaj vargje dhe jo prozë, pyet Lazgush për Adeci. Kur them vargje, vazhdon ai, do thotë se duhet jenë të përsosura. Sepse vetëm të përsosurit rrojnë, të papërsosurit vdesin. Ndaj ne erdhëm sot në Pogradec, në qytetin e poetit të dhimbjes vetjake, Lazgush për Adecit, për të festuar datëlindjen e 119 të tij. Ndoshta ka qenë viti 1985, kur një pogradecare e njohur si Meri Lalaj, e cila shkruante dhe rinte pranë artistëve të piktorëve, edhe kishte mjaft miqësi me ne, më ka ftuar për më bërë një ftesë të çuditshme, edhe fare të veçantë, edhe shumë të mirëpritur prej me. Edhe ishte ftesa për t'i bërë një portret Lazgush për Adecit. Një gjë jashtëzakonshme. Më kujtohet pikrisht gravata, ishte një gravat shumë e vjetër, edhe i bëra këtë vizatim. Besoj kam punuar pagës, edhe ai rinte me gëzim. Ndjenja që kishte një gëzim të brendshëm. Më vonë e kam kuptuar pse ai kënaqej kur shikonte një djalë që vizatonte. Dhe pastaj, masi u lodh, u shtrin gravatë dhe për fat me eci mjaft mirë, edhe u gëzova shumë kur arrita të bëj këtë, sepse mu duk sikur bëra diçka shumë afër asaj që unë ndjenja në atë moment. Edhe njëkohësisht ndjehet në të njeriu i smur, njeriu që ri shtrir, por ka një lloj stoicizmi, ka një lloj meditimi edhe ka një lloj procesi, ka jetë brenda. Ashtu si qishte aji, që ishte më i thellë së brëndshmi së sa si jashtëmi. Lazgush për Adeci ishte një nga njerëzit e zgjedhur që vinte në shtëpinë tonë të Poradecit gjatë periudës që ai qëndronte në Poradec nga prilli ose maji deri sa binte dëbora e parë, të themi në nëntor ose në dhjetor. Kjo për fakti rëndësishëm që ai kishte qenë bashkënxënës në gjimnazin e manastirit me vllajin e gjyshit tim, doktor Jani Basho. Pastaj historia e miqësisë u forcua shumë, kur ata ishin të dy student, doktor Jani Basho dhe Lazgush për Adeci në Austri, për hir të kësaj miqësie, unë kam në arkivin e familjes shumë letra, telegrame, që Lazgushi i kishte dërguar babait për shumë çështje të jetës dhe për shumë diskutime ata që bënin midis tyre. Një prej cilave unë ja u dash juve për ta paraqitur, që tregon anën e brendshme, që tregon botën shpirtërore të Lazgushit. Kjo është një foto që mban datën 10 maj 1965. Në të shihen ata pak miq të ngushtë të poetit. Fotografia ka provokuar një letër të Lazgushit shkruar 10 ditë më pas, e që shpreh në mënyrë kuptim plot shpirtin e tij. Ja çfarë shkruhet ndër të tjera aty. Të dashur shok,
sa më gëzuat me këtë fotografi, ku pas keni dalë që të trenën pejmën e lullëzuar, të ngarkuar aq shumë me lullet e saj pranverore, o po gradeci ambël, plot-lot, të qajnë të këndojnë të gjithë, kush nuk qane nuk këndon për ty, të qane të këndon Lazari. Shifni sa i bukur është poradeci, po është një porades plot me lot, e shprehur në mënyrë simbolike që do të thotë në atë diktaturë në të cilën ne kemi jetuar në atë periudhë. Për liçenin, për pushimet verore, për Koranin, për Lazgushin. Këto shpjegime dëgjohen nga kryeqytetasit për pyetjen pse shkohet në Pogradec? Lazgushi përgjërohesh për liçenin, ajsa kur gjyste dorën në të, tregojnë mishtet i të ngusht, i duke i si kur lëshoheshin zidza ari prej strëkalave të ti. Kjo ishte edhe arsyeja përse aje linte qytetin liqenor me borën e parë për të ardhur në Tiran, bashk me qenin besnik me emrin e cuditëshëm Cuci. Kërkoj arsye nga më të ndryshme dhe sigurisht para se të bëj shpjegime të mëdha estetike, mendoj për shkaqet e mëdha shoqërore që sollën një Lazgush. Mendojmë së bashku dhe tani për Shqipërinë e viteve 20-30, 15-20 vjet pas pavarësisë, kur djelmëria shqiptare u trondit nga poezia e Lazgushit. Pse? Pse u trondit? Pse u pakaq zëdhënës i djelmërisë? Sepse unë mendoj, jo vetëm arsyet filozofike, po në ratë parë a inkriti në eter ndjenjën e dashurisë, që ishte një ndjenjë madhe lirie, dhe shpëtoi nderin e djelmërisë shqiptare. Ishte një sistem domino, mund të thuaj. Mund të themi, nga djelmëria, së kësë sistem domino, arriti pasaj deri dhe vajzat shqiptare. Lazgush Paradeci është pa dyshim një nga lirikët më të mëdhenjë të letërsisë shqipe. Ai solli poezisë shqipe, ashtu si që thoshte Viktor Hugo për Baudelaire-in, një frison nëv, një drithërim të re, një nerv të ri, mjetë të reja shprehse, koncepte të reja, për masa të reja dhe pikësynime të reja. Në poezin e ti programatike, Zogiqieve, me të cilën hapet libri e ti më i rëndësishëm, a i ka gjithsej dy libra, Valja Yve dhe Yli Zemës, Yli Zemës hapet me poezin Zogiqieve, në të cilën poezi Lazgushi e artikulon qëndrimin e ti ndaj traditës, dhe toshat, duke thënë, këngë lashtë e vjershërisë më pëlqeu aq fare pak, do t'ja marr që sot e tutje si bilbil para verak. Të flasësh për Lazgush Paradecin është një nga kënaqësitë më të mëdha, po dhe përgjegjësitë më të mëdha që mund t'i jepet një poeti apo një filozofi. Personalisht, Lazgush Paradecin e kam njohur në fakultet si autor, por në një mënyrë jashtëzakonisht si përfaqësore, për arsye se kultura laike që neve ushtronim në fakultet, pra ateizmi, dhe bashkë me të ideologjia nacional-komuniste, nuk lejonin që ti ta shijoje Lazgush Paradecin në ato dimensione që ai ka shprehur vetveten. Marrëdhënia tjetër që e vështirësonte ishte se brezilin i përkiste gjuhës së standardizuar. Ndërsa poezia Lazgushit është një poezi muzikale me veshjen e nuancës zonës pogradecare,
Dhe duke qenë një poezi muzikale, shpeshherë sakrifikon fjalën për muzikën. Por kjo i rrit fuqinë e ndjenjës. Lazgush Paradeci në letërsinë shqipe vjen një periudhë e cila me të drejtë është quajtur zeniti kulturor shqiptar. Pra vitet 30 në periudhën kur kishte emrat shquar të letërsisë shqipe, prurit ndryshme, stilistike, në një tekst të vitit 1929, kur Lazgushi ende nuk kishte botuar në përmledhje, e Shem Qabej e paralajmëronte si një frizon nef të letërsisë shqipes. Patriarku i lirikës shqiptare Lazgush Paradeci ka atributin e plot fuqishmërisë, duke i dhënë dritë kujtesës sonë intime. Ai e dinte se dashuria është një kushtetut për ëngjëjt që synojnë të shndrohen në njerëz. Naiv, por dhe i paepur në vargjet e tij, ai pa zbuluar mistike në art për të shpirtërizuar fjalët dhe për të gjallëruar brigjet, liçenin e shekuit. Lirika e Lazgush Paradecit është një nga gjërat më të ndritshme të krejt poezisë shqipe. Mënyra se si ai hyri në poezinë shqipe me një verb të veçantë, me një teknik të veçantë, me një qasje shumë originale ndaj gjuhës, e bëri atë deri më sot poetin më intim, më interesant, më personal, edhe më të papërsëritur të krejt asaj që quhet trashëgimia poetike e poezisë shqipe, e letërsisë shqipe. Lazar Gusho lindi në qytetin e Pogradecit në kapërcyllë të shekullit të 19 dhe në prag të shekullit të 20, pikërisht më 27 dhjetor, vetëm 100 orë para shekullit të ri. Pogradeci në atë kohë ishte një qytet shumë i vogël dhe i qetë. Pa mbaruar liceun për shkak të fillimit të luftës së parë botërore, i ati e nis në Athinë, ku regjistrohet në liceun francez të fretërve Marist, që hap të dyert e gjithë universiteteve të botës. Më 1921, niset në Bukuresht dhe regjistrohet në Shkollën Kombëtare të Arteve të Bukura. Atje lidhet me lëvizjen adetare të kolonisë shqiptare dhe miqësohet me Azdrenin. Verën e vitit 1924, qeveria e Nolit i dha bursë dhe regjistrohet në Universitetin e Gracit, në Fakultetin e Filologjisë Romano-Gjermanike. Pas mbarimit të studimeve, kthehet në atë dhe, me dekret të mbretit Zog, emërohet profesor i bukur shkrimit në gjimnazin e Tiranës. Në nënkujdesin e Mitru Shkutelit dhe patriotëve të tjerë shqiptar, botohet në Konstancë të Rumanis në vitin 1933, vëllimi i tij me poezi Vallja e Yjeve, dhe 4 vjet më vonë në Bukuresht, vëllimi tjetër Ylli i Zemrës. Po cila që qasja e tij me këtë prurje të re letrare në letërsinë shqipe të viteve 30, pasuroi letërsinë shqipe në ato thellësi sa ne mund të themi këtë edhe për atë vetë. Dhe kjo i ka buruar sigurisht nga dashuria e madhe për Naimin. Lazgushi gjen pikat më të thella, më shpirtërore, më kozmologjike të Naimit dhe sikur e shtjellon më tej atë dashuri të thellë për njeriu të Naim Frashet. Sigurisht edhe dashurin për poezinë popullore. Pra është një Naimian i madh, por i ngritur në stadin e periudhës së Verlenit edhe të poezisë moderne. Kur e mendon Lazgush Paradecin, megjithse avioni i tij me emrin e tij sot unis për Istanbul, kur vizaton linjën e tij të fluturimeve, ai ka Vienën, ai ka Bukureshtin, ai ka madje në ka quar gjerë në San Krishten, dhe ato misteret e Orientit. A i qëndroj një kohë të gjatë në Bukuresht dhe në Gratës të Austris, atje studioj, bërë një doktorat për Emile Mirneskun, poetin e madh romantik rumun, njihte në përmjet rumanishtës, gjermanishtës dhe gjuhëve tjera që dinte modernitetin evropian. Lazgushi ishte gjithashtu njohës i mirë i vedave të lashta indiane, i filozofisë Sokratit, të cilit ja kushtoi një poem. A i thot se arti i lasht i vjershëris nuk ishte shumë i
para pëlqyer për të, prandaj do të këndonte me një zë të ri. Megjithatë, do të thosha unë Lazgushi si fenomen letrar, si poet i veçantë me një sistem të jashtëzakonshëm mjetës shprehse, është i lidhur me traditën. Pra është një njeri që hapi një botë të madhe për shqiptarin dhe mendoj që kjo ka ndodhur rreth viteve 30 që ka qenë një nga fazat më të lulëzuara të letërsisë shqipe dhe të kësaj dielmërie, por ka qenë një periudhë që ka pasur jetën parlamentare dhe mendimin më të bukur intelektual të kohës që ndoshta ne nuk e kemi arritur deri sot. Dhe ky është një përfaqësues i shpirtit. Nuk është fjala ke dimensioni shpirtëror subjektiv, sepse këtë dimension mund ta ketë poezia e çdo poeti që arrin të transpiroj elementin shqisor, do me thënë të përvojës vetjake. Bëjt fjala për një entitet më të masë se sa kaq, për një arkitra që lidhë gjithë universin dhe që është një subjekt i, si me thënë, i pavarur subjekti dhe shumë më i masë se sa subjekti dhe quhet shpirti. Lazgushi është një njeri i përfshirë nga emocione të forta dhe shërbëtori dashurisë. Por dashuria tek ai është zhveshur nga çdo veçori personale e së dashurës së tij. Ajo që rënd ashtu gjerë gremin, loftarën që më zhu për dashurinë. Për dashurinë o Zot që shëmë një burë, që se pat njerë do të gruaja kur, që lindën dritur kretë bukuri plote me dritën drejt për drejt nga drita jonë. Në qovë se në poezën e ti filozofike, a i fletë për apsirën, fletë për mjerim dhe apsirë dhe për apsirën shkretirë dhe atje me të sireve a i fletë për lehtarin e apsirës. Dhe këtë fjallë lehtar, a i e fut edhe në mërdhenje dashurore. Shko sa pukur, apsira dhe dashuria për të është një njëta gjë. Kjo për vlerën e madhe artistike. Lazgushi ka një qasje po të, do t'a thoshja femërore, se t'ashtë bënd dantela me gjuhën. A i thot, o, sa hirë që kishte shtërgu, ma aq fisnik me shtatë gjorë. Iku, thot, duke shkitur qemenatë si përmalesh me dëbohë. Iku rëndë dhe i përmalshme dhe me shqep të ti të fortë, Zotëriu që i la po lezër i trokiti, mu në portë. Në një histori letërsie, ku dashuria ishte pothuaj se e përjashtuar nga diskursi i socrealismit, Lazgush Pradeci përmes lojës e gjuhës, pasi e i është nga njohësit më të thellë të Shqipës dhe kjo është nga vlerat e tjera të Lazgush Pradecit, arriti ta bënte më të plot këtë letërsi. Poezitë e lirikat e tij të dashurisë janë të pafundme dhe tepër të bukura, por një nga më të bukurat për mua është Kamadeva, ku ai flet për hyun, kur dashuria vjen me të gjitha format e saj. Hyu sipas mitologjisë indiane, Kamadeva është hyu i dashurisë, kurse si pas mitologjisë greke është erosi. Në këtë poezi ndjehet në një farë mënyrë dhe ndikimi i ti nga kultura i Gjermane. Po ishte shumë i lidhur me vendlindjen e ti, me Pogradecin, me Liqenin, me Shënaumin, me këngët e vendlindjes, me valën e luleve, me festat, dhe ishte një poet që këndoi në mënyrë të veçantë për dashurinë, dashurinë eterike, të prietshme, që më shumë se një ndjenjë konkrete, toksore, tek ai është një valle e yve, se s'dashuronja unë e ti,
se s'dashuronin unë e ti, po dashuron të dashuria. Në këtë mitin e lezgushit ty në dhe Ana, Ana ka dhënë shumë bjemra Anës, por le ta lëmë Anën pa bjemra, pasi Ana, le ta shohim Anën si një figurë frymëzuese në jetën e poetit, pikërisht në vitet e fundit të jetës së tij, një mike e lezgushit, të cilit ai i kushtoi ndoshta një nga lezgushi nuk ka shumë prozë, por i kushtoi një nga tregimet më të bukura që sipas Kadares, sepse ai e ka lexuar dhe flet për Anën tek ikja e shtërgut të fundit. Ana është një tregim fati të cilit nuk se dihet, por që gjetja e këti tregimi do të bënte më të plot kolazhin e veprave të Lazgush Poradecit duke parë dhe një dimension tjetër të ti atë të tregimtarit. Vajta ditën tjetër me kaset për të filluar një pikturë, edhe kisha marrë një format më të vogël, një format për t'i bërë një portret. Kjo është një tablo që unë kur kthehesha prej shtëpisë Lazgushit, e fillova të pikturoja paralel në shtëpi atë që unë shikoja atje. Ishte një dhomë shumë e thjesht me drasa, kishte një komodin ku Lazgushi mbante librat, aty afër ai mbante dhe llastikat. Llastikat për të gjuajtur zogj, edhe e përjetonte fëminin. Ai e jetonte qytetin e tij edhe si fëmijë. Kishte edhe disa sende të tjera, midis tjerave kishte edhe një pikturë të vogël që e mbante mbi kryet e tij ose shumë afër vetes. Dhe ishte një natyrë e qetë, me një gotë uji dhe një kështu mimoza tirane. Një pikturë e vogël, po te interesante. Edhe në një moment kur unë po i bëja portretin, sigurisht jo këtë, po portretin, i thash që duke menduar që është një seancë pushimi, edhe i thash unë zoti Lazar, i thash unë shumë e bukur ajo piktura që keni mbi kokë, me siguri është piktura juaj, se kam dëgjuar që ju jeni edhe piktor. Ai nuk foli, por ndërkohë më përgjigj grua e tij, edhe ajo tha: "Ja ka bërë dashura e vet." Më tha mua duke bërtitur pak, sepse ai ishte edhe mësuese dhe kishte zë shumë të kthjellët, një zë shumë të bukur. Interesant, të dy ata kishin një zë të jashtëzakonshëm. Dhe për këtë shkak, shqipja në gojën e tyre ishte e mrekullueshme. Po, me sa duket kjo, nuk ishte ajo që i pëlqevi Lazgushit. Ai reagovi duke bërtitur, në këtë mënyrë mori fund seanca, për fat keq, e trisht, për mua. Po babi ishte njëri çuditshëm, se ishte dysh, ishte dhe Lazgushti që dhe Lazar, se mami e kishte kuptuar çfarë ishte ai. Mami e kishte kuptuar dhe të gjitha tekat e tij mami ja plotësonte. Ka pasur dashuri posesive dhe të sunduse. Ne ishim mësuar në shtëpi që nuk gënjenim dot. Dera tjesa ne nuk hapshim as letrat e njëri tjetrit. Ishim mësuar me ca rregulla që i kishte imponuar babi. Lazgushi ishte një shembull frymëzues i integritetit njerëzor, i cili i shërbeu poezisë me gjithë shpirtin e tij. Për hir të poezisë, Lazgushi duroi varfërinë në rini dhe në moshë më të vonë, mos përfilljen e pushtetit totalitar, madje dhe përbuzjen e njerëzve të rëndomt. Lazgushi i shërbeu poezisë edhe kur heshte. Në fund të jetës, ai shkroi pak ose asgjë. Megjithatë, heshtja e tij ishte padyshim ndër kryeveprat e tij. Lazgush Poradeci arriti të krijonte edhe me heshtjen e tij apo dhe me përjashtimin e tij nga jeta publike gjatë komunizmit edhe ato tisin e poetit, atë çfarë i mungonte portreteve dhe historisë së shkrimtarëve shqiptar gjatë socrealizmit, me modelin dhe mënyrën se si ai u soll edhe me tërheqjen e tij. Ai dha modelin e një poeti ku u mendoi që gjithmonë kritikët do të kthehen për të gjetur aty atë burrin me borsalin edhe me atë kostumin e vjetër të viteve 30, që ashtu siç e shpjegon Kadare ose si që të regon Kadare yri në një nga mbledhjet e lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve ku po shaheshin dhe po kritikoheshin dy poet, dy shkrimtar të njohur, të cilët duhet bëni një autokritik
Lazgush Pradeci, i cili duke sikur kishte ardhur nga arresta, thot Kadare, dhe hyri në atë mbledhje, ul në sallën në një nga karriget e fundit të lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve dhe thjesht dëgjoi në heshtje. Ndoshta dhe ky portretizim, ky imazh, kjo hije që Lazgush Pradeci krijoi me profilin e tij e bëri më të plotë edhe historinë tonë për sa i përket modeleve të shkrimtarëve, historisë së jetës së tyre personale. 70 vjeç, ai ishte shumë energjik. Syti kishte shumë të ndritshëm, kishte një shkop në dorë, mirë po me gjitha të, ecja ti ishte ritmike, e figur kreçisht më vete, aje sfidon të qytetin me mënyrën e ti. E ndoqja vajti deri në bibliotekë kombëtare, ulja ti hoqi ka Borselinën, hoqi një ryp prej mesi që si duke dhe shtërngon dhe se kishte probleme, e futi në berikular dhe e futi në kapele dhe e vuri në tavolinë dhe tërhoqi një volum gjermanisht. Ky ishte një hije, një fantazm në përqytet. Por ai ishte në fantazmën e vetën e vet. Ai asnjëherë nuk e uli vetbesimin. Ai gjithmonë ishte Lazgush Pradeci. E dinte që ishte Lazgush Pradeci. Le të thoshin çfarë të donin kundër tij. Ai asnjëherë nuk e uli stekën poshtë. Ai thoshte, unë jam poet. Ai s'pati kur dyshime për talentin e vet. Megjithse ai që është poet i heshtur, poet i vdekur. Ishte e natyrshme që një shpirt i lirë dhe individual si Lazgushi të mos pajtohej kurrë me ideologjinë kolektiviste që ju imponua Shqipërisë. Dhe duke se ai kishte fuqinë shpirtërore që ta përballonte pa bujë. Arkiva që kishte babi jon ishte me influencë patriotike, ishte edhe adhvetare, sepse kishte edhe gjëra që lidheshin me Shqipërinë, por çfarë do lloj gjëje që ta pyesje babi të përgjigjej? Azreli i thoshte bibliotekë ambulante. Unë e pyesja shumë dhe babi thoshte më përgjigjeshe, me durim, pa më gënyer kur, vazhdonte, sqaronte dhe kur nuk ishte shumë i bindur për përgjigjen që më jepte mua, shkonte te biblioteka dhe merrte Larusin. Laruset ishin dy libra të mdhenj, aty janë te biblioteka, frëngjisht, që kishin shkuar deri 25-ën, tani vazhdojnë prapë ato, po atëre babi kur u kthye nga studimet që e solli me vete dhe më thoshte, këtu bie babkës janë të tëra gjërat e botës, ja do ta lexoj tash ti, që të bindem, ta kam thon tamam dhe e lexonte. Lazgushin sinkretizohen në mënyrë interesante dia dhe genialiteti krijues i artistit. Letërsia Shqipe pati fatin të ketë Lazgushin, i cili fatkesisht pastaj nga përfundimi i luftës e këtej disi ju largua letërsisë, krijimit letërsisë origjinale dhe u marr me përkthime. Por edhe në përkthime po ashtu shkëlqeu si njëri ndër emrat më të shquar të shqiptarimit të autorëve të letërsisë botërore. Shkruhet diku, është vetvetiu edhe piktor, edhe nëse nuk bën kur piktur. Pikturat e brendshme të Lazgushi në shpalosin mrekullit fabuleske të liçenit, lëvizje në shtrëngat, pasionin botticellian të të dashuruarve, sakrificat biblike të pelikanve që Lazgushi i quan nosit. Tjetër veçorie e poezisë Lazgush Pradecit është peisazhi ose piktura. Do me thënë përzierja e elementit geografik, lokal, me elementin universal, që është shpirti, me elementin transpirus, që është dashuria midis dy vetave, dhe me raporte të cilat egzaltohen, përzien me vezullime yjesh, reduktohen dhe bien deri aty sa në momentet caktuara për shembull kur humbet një dashuri midis dy vetash, është tretja në zi bashkë me, duhet të përsëris imazhin e atij, bashkë me dy trupat ose dy qenjet që janë sikur janë një.
Lazgushi është qytetari fundmi i Shqipërisë që u thirrë zotëri. Shkopi i tij sert dhe cuci i pandar mund të egërsoheshin shumë, po ta thërrisje ndryshe. 119 vjet pasi erdhi në këtë botë së bashku me yllin e tij ndriçues, Lazgushi mbetet dëshmia e gjallë se të shprehurit e gjuhës shqipe, shkruar dashurimisht, mund të arrijë në nivele hyjnore. Kam pasur rastin ta përcjell edhe në ditën e fundit të jetës tim për në banesën e fundit. Unë mendoj kë Verlen i Shqipërisë duhet të përkujtohet pa fund, siç po përkujtohet sot, por unë mendoj dhe ndëroj që një stol pranë varezës ti, ku të ulemi të gjithë, të shkojmë, të vëmë një pushet me lule dhe të meditojmë duhet pa tjetër. Në letërsinë shqipe, askush, asnjëherë, askund deri më sot nga që kam parë unë, nuk ka pasur një koshiencë absolute ndaj shpirtit si ky autor. Sepse në fund, kur arsyetohet ekzistenca e një gjuhe, ekzistohet nga vlerat që ajo sjell, vlerat të cilat kanë relacion me vlerat të tjera, të cilat krijojnë, si më thon, kontekstin e vlerës, kontekstin maksimal të vlerës, dhe a futesh dot nëpërmjet një gjuhe në kontekstin maksimal të vlerës, që në këtë rast është shqipja? Megjithëse ai bisedonte me njerëz të zakonshëm, përsëri biseda e tij, fjala e tij, mënyra se si ai fliste dhe fjalët që ai përdorte ishin njerëz zakonisht të rralla. Domethënë, nuk mund të them që ishte një shqip e vjetër, por ishte një shqip e hyjnore dhe madhështore. Duket sikur ky poet ka dashur të bëj lavde hyjnore edhe zeusiane, duhet të them, kombi të vetë edhe gjuhës. Dhe mendoj për shembull që gjithë eksperienca e tij vizuale, se ai kishte një shqis syri të jashtëzakonshme, syri i tij ishte, kishte një ekspresivitet të papar, domethënë, unë nuk mund t'i pikturoj dot sytë e tij, megjithëse i kam parasysh. Sytë e tij ishin sinteza e inteligjencës. Një autor me një ndjeshmëri të jashtëzakonshme, një autor me një botë perceptim të veçantë, një autor me mendime të larta, një autor i cili jo shpesh i ndodh një letërsi e taket si pjesë të saj. Lazgushi disi mbeti edhe pa vazhdimtar të tij në letërsinë shqipe. Është një fenomen që shfaqet dhe një fenomen që perëndon me pometa. Lazgush Poradeci është burri i fundëm në Shqipëri që nuk pranonte ndryshe të thirrej veçse zotëri. Zonja juaj është shumë e bukur, i thot ai një prej miqve të rrallë që vinin nga kryeqyteti në shtëpinë e tij. Në të pëlqen kaq shumë, merre, ta kam falur, i thot ky miku. Ajo, i thot Lazgushi, një zonjë nuk dhurohet e as nuk falet. Një zonjë vetëm fitohet, ashtu si kurse një zotri. Ju me lini të prasun, që dhe më fjallë vjeshëri, në bunata në fortunë, të këndoj si që më ta i, që të them nga që pa ta shkruar, me kuvend të përveluar, ja një këngë një shëri, ja një iskër bukuri, dhe ta shotë të pashkiruar, vetë vetën fije fije, fije fije poezije, që në banë herë Shqipërije.